ka ndryshuar maturat, ka ndryshuar, brezi janë pak më me shia dhe fillojnë, nuk e abuzojnë. Nëse më përpara u bënin pak edhe më gra, tani është pastruar. Lyeshin si në mini dasma, jo në mini matura. Po, ti shikosh foto të gjithë çunat u dukshin shumë të veqit dhe gjitha vajzat matur u dukshin shumë të mëdhaja. Shumë të mëdhaja, vetëm nga një make-up dhe nga një model flokësh dukeshin aq të mëdhaja. Dhe po ti shikosh gjithë çunat dukeshin shumë të veqit. Nëse do të linte një vajzë 16-15 vjeçare, do të linte dorë të lirë për ta lyer dhe për t'i rregulluar flokët për mini maturën, çfarë do bëje? Përgjithsi po, janë të lira dhe rrin normalisht janë të dorëzuar aty dhe thonë, "Më bëj si duash ti, dhe mua m'pëlqen kjo, domethënë, kam këtë fustan dhe kështu." Sigurisht janë të lira, janë besojnë aty ku vin përderisa vin. Normalisht kanë zgjedhur edhe kanë gjetur dhe veten dhe shihen aty brenda meje. Cilët janë elementet që ti do përdorje për një vajzë të asaj moshe? Për ta bërë të dukej bukur, po? Përpiqem të valorizoj bukurinë e tyre brenda moshes, brenda kornizës, brenda portretit moshes tyre, dhe përpiqem t'i sugjeroj që mos tepro me bë modele flokësh e gjëra, rrini sa më simple, sa më pastër, sigurisht edhe ajo pastra ka një fuqi të brendshme aty duke punuar, për ta nxjerrë sa më të pastër, ka edhe goxha punë. Një herë është më vështirë ta nxjerrësh pastër se sa... Nuk e tjetër që është puna, e pastër e puna është shumë e vështirë normalisht, sepse ta marrësh ta nxjerrësh syrin është shumë kollaj dhe del aty bën një ndryshim. Por duhet ta nxjerrësh bukur pa bërë zhurëm, pa bërë... Cilat janë trendet e këti viti? A ka trende vit pas viti për shumull edhe për këtë fest, po themi, apo qoftë edhe për periudhën në cilën e jemi? Përpiqem që trendet të bazohen mbi portretet, mbi një sy, mbi një mold, mbi një buzë, nëse kemi një sy të vogël, nuk mund të hecim dot me trendin, ose nëse kemi kështu. Përpiqem të nxjerr më të bukur në portretin e çdo vajze, të çdo zonje, çdo gruaje. Se nëse vi me një sy të madh, duhet ta balancoj me pjesën e portretit, nëse kemi një hapësirë më shumë pjesës lartë ose pjesës poshtë, dhe përpiqem që mos i bie në sy ku e ka problemin ose kështu dhe normalisht.